Luis Bilan Lelo është djali sot 9 vjeçar, i cili është lindur dhe rritur në Greqi, dhe që 3 vjeç duket se ka spikatur në talentin e tij për të luajtur futboll. Të paktën kështu thuhet në gazeta dhe në shtypin grek lidhur me këtë djalë shqiptar, Luis Bilal Lelo. A do të jetë ai një kampion i arshëm sikundra e kanë cilësuar Panathinaikos në Athinë, Bazeli i Zvicrës e kanë kërkuar, por këtë ditë ai gjendet në Tiranë e kemi kërkuar dhe ne ju a prezantojmë. I shihni këtë aflok të bukur me kaçurela? Pas atyre fshihet talenti për të patur zili i Bilalit në futboll. Ishte vetëm 3 vjeç e gjysmë kur u pranua në Akademin Diamonds në Athinë, sepse të gjithëve ju bëri përshtypje marrëdhënia e tij me topin. Pjesë tashmë edhe mediave greke, të cilat e cilësojnë djaloshin si futbollistin që në të ardhmen do vesh fanellën e kampionit, Bilali vjen sot me nënën e tij për të ndarë jo vetëm dashurinë që ka për këtë sport, por edhe marrëdhënien me shoqen e tij më të re, kitarën. Vepra, Bilal, s'ka gjë. S'ka problem. Ta bëjmë edhe një gol. Si e? Se s'po dinim si të përshëndeteshim. Mirë se vjen në studion time. Luis Bilal Lelo, ti si do që drejtohem unë me Luis apo me Bilal? Me Bilal. Me Bilal, pëlqen më shumë. Po mirë, Luis, si është ky emri, mama? Domethënë ka jeni përgatitur tamam për ta bërë kështu sportist këtej nga bota latine, po themi, apo çfarë shpjegimi ka? Emri Luis e ka zgjedhur që në kopësht vetë, sepse në greqisht është e vështirë që të shqiptohet emrin Bilal, dhe është emri zgjedhur nga ai vetë, nga një futbollist i dëgjuar. Ka një lidhje. Nga kush futbollist? Unë atë si njoh shumë mirë, më tregoj një çik. Nga kush futbollist kanë flokët? Jo, flokët, jo, Luis. Që ke marrë emrin... David Luiz. David Luiz. Ku luan kë? Me cilën skuadër luan? A i luan me... Ate... Me... Si që të... Ka vite që e ka dëgjuar, do më thënë, dhe tani... Ka vite që e ka dëgjuar dhe e ka mbaruar. Edhe e ke haruar, mirë. Ka dalu Mesi dhe përveç ati... Nuk kemi sy dhe vesh për dikë tjetë. Për kë ke tani, do në cilë është sportisti ju ti preferuar? Sportisti mi preferuar është Mesi. Është Mesi. Ëndra jote më e madhe cila është? Ëndra ime më e madhe është se të bëm futbollisti më i mirë edhe kitaristi më i mirë. Edhe futbollisti më i mirë edhe kitaristi më i mirë? Po. Të dyja? Po. Ti je sulmues? Po. Dhe do të bësh një sulmues më i mirë se Mesi? Po. Besoj, po stërvite shumë ti për këtë ëndër tënde? Po, po stërvitem shumë. Sa orë në ditë? 3 orë e më shumë. 3 orë edhe më shumë. Po. Lodhesh? Lodhem, po. Po të pëlqen? Shumë. Shumë. E kujton kur ka qënë, nga sa mban mund t'i hera e parë që ke shkuar të stërvitesh, të luash futbol? Që kur isha i vogël? E. Kur isha i vogël, vetëm vrapoja, nuk dija kur ishte porta edhe gjuaja jashtë, se isha i vogël. Gjuaja jashtë, se bëje gol atërë. Kur fillove të bëje gol? Kur filloha të bëja gol, që 5 vjeç. Që 5 vjeç. Edhe 4 vjeç. Edhe 4 vjeç. Tani për shumë, në përndeshjet ku luan, sa gola bën, zakonisht? Bën një 4, 5, 3. 3, 4, 5 varet. Në rekordi ju cili është, 5 gola në një ndeshje? Rekordi im është... 9 gola. 9 gola në një ndeshje. E pasi pasi natë shumë atë skuadrën tjetër. Pa. Kush gërtet më shumë aty në stadion, mami apo babi, për ty? Më shumë të dy. Të dy. Kush të ndjek që të qonë në stërvitje, të merë, këto mami apo babi? Të dy.
Të dype, pa. Tani sa dhe janë në punë këta. E cik më shumë pëtëson babi, se babi di makinën. Në babi di makinën, prandaj. Po mami, e ndjek? Vazhdimisht. Ne si printer jemi munduar që ta ndjekim kudo në hapat e parë. E kemi ndjekur në kurset të ndryshme private të futbollit, me profesor futbolli, në kampet e Atletico Madrid, Juventus, Ajaxit që janë zhvilluar. Ka ku kemi pasur dhe kërkesa, por mendoj që është pak i vogël të formohet dhe pak që të bëjë dhe zgjedhjen e duhur. Që të bëjë zgjedhjen e duhur. Po. Të kthehemi pak vite më përpara. Kush dalloi çfarë? Domthonë tek trupi, tek lëvizjet, kush ishte ai person dhe çfarë dalloi tek Bilali? Të gjithë fëmijët e vegjël hedhin hapat e para. Mm-hmm. Bilali ka vrapuar. Në fillim. Sa ishte? Një vjet e 2 muaj, mm-hmm. vraponte. Vrap. Në momenti që mund bante topin në këmbë, nuk u shkëput më nga topi. Dhe rastësi shkova tek një skuadër futbolli, nuk ishte mbushur akoma 4 vjet. Mm-hmm. Ato e pan dhe aty u fut domethënë futboll. Nuk është ndarë më nga topi që nga ai moment deri tani. Po ti si shkove rastësisht, domon ti nuhasje diçka vetë? Sigurisht, domethënë nuk ndahesh nga topi. Mm-hmm. Trupi i tij ishte shumë i formuar. Edhe kishte sy për dhe pastaj juve e çoni thjesht për stërvitje, për qef. Çfarë ndodhi? Në fillim nisi si thjesht stërvitje. Pastaj duke parë talentin e tij dhe pasionin e madh që ka për futbollin, filloi duke e përvetësuar më shumë me stërvitje çdo ditë. Mm-hmm. Kush ishte ai, po themi, autoritet ose ai emër i madh i futbollit që ju dha shumë besim dhe tha që ky djalë bën? Shumë drejtor klubesh në Greqi që e kanë parë në ndeshje të ndryshme që bën, mm-hmm. na kanë thënë që ky djalë do arrisë diku, dhe një menaxher që e ndjek, është menaxheri i të mëdhenjve, po thjesht ka ardhur për ta parë, ka parë videot e tij. Mm-hmm. Na ka dhënë mendimin e tij që djali do arrisi lart. Do arri lart. Unë do mundohem të ndjek që ai të realizoj ëndrën e vetë, pastaj është në dorë Bilalit. Pastaj është në dorë. Çfarë duhet të bësh ti, Bilal, për të arritur këto ëndra? Unë duhet të luftoj shumë për ëndrën time. Çfarë do të thonë të luftosh? Të luftoj për ëndrën time që të bëj më i miri. Mhm. Të bësh më i miri. Në çdo neshje të bëj gola, që të ftoj skuadra ime. Të zë gjumi natën apo rri mendon për skema? Si të bëj gol? Na jerë. Na jerë. Po tani në Tiran, pëse keni ardhur apo keni ngecur nga kjo situatë? Jo, në fakt erdhëm vetë që periudhën e karantinës ta kalonim këtu. Mm-hmm. Në Greqi rrim në apartament dhe ishte pak e vështirë për Bilalin të ushtrojë në sportin e vetë. Këtu kemi shtëpi private, kështu që menduam erdhëm vetë me dëshirë. Mm-hmm. Prandaj. Ndërkohë në Greqi sa vite keni që keni shkuar? Kemi shumë vite, mbi 30 vite. Mbi 30 vite. Bilali është lindur e famë. Është lindur, shkollohet atje, ka mbaruar klasën e tretë. Klasën e tretë. Shkon në klasë 4. Po me Shqip është shumë mirë, se më raku im para se të fillonin nisha, mm-hmm. do të kupton dhe në Shqip. Ato thonë të gjithë, nuk e dallojnë fare që ai është lindur dhe rritur atje, sepse ne flasim vetëm Shqip në shtëpi, mm-hmm. dhe na kanë ndihmuar shumë dhe digital bi. Se ato nga për kanalet aty. Po, bëmbe nga to edhe. Ti ke problem për të kuptuar mua fare? Jo. Më kupton shumë mirë. Po. Po kur të rritesh, çfarë gjuhë do flasësh? Anglisht, kështu shqip, anglisht apo greqisht? Të treja. Të treja, të treja gjuhët. Po kur të pyesin në greqi nga je, si i thua ti? E me origjinë? Greqisht e tham. Jo, ma thua e shqip ti mua, se ti greqisht e thua atyre, sigurisht. Dhe dhem... Si je... Kështu, si jo, je... Jo, nga je për shumë, nga cili vënd je. Qëfar je ti? Unë do i them nga je, mm-hmm. ku jeton, mm-hmm. i marë numër në Instagram dhe bëjmë shok. Që thuaj, mërë dhe Instagram? Po, po. Po kur të pyes unë nga je? Do them jam nga Shqipëria, mm-hmm. edhe kam lindur në Greqi. Edhe je lindur në Greqi. Po. Kur të rritesh me cilën skuadër do të dëshiron të luash? Me Barcelonën. Me Barcelonën, normal. Po kështu si kombëtare? Me Shqipërinë. Vërtet? Po. Hmm. Keni kontakte këtu në Shqipëri? Mund të njerëz flasë futbollit, autoritete, që po. E kanë thënë dhe ata fjallën e tyre? Kemi miqësi dhe lidhje me presidentin e klubit të Tiranës, zotin Eri Dalili. Sa e rvim, do më thënë, i tregoj me curin e djalit, qikon videot e ti,
dhe thot që me pun do arri diku. Do arri aty ku ëndërron. Aty ku ëndërron. Po ndërkohë keni, do më thënë, je një sportist me talent, të paktën nga sa thuhet, nga sa shkruhet, por që edhe duhet punuar shumë për të arritur, por edhe me prirje artistike. Kemi një kitarë, aty e pam edhe në insert, që të pëlqen, të merresh nga kitara. Më pëlqen shumë kitara. Më pëlqen shumë. Kur ke filluar? Kam filluar para 2 vitesh. Para 2 muajsh. 2 muajsh. 2 muajsh, s'ka gjëse. Në anë të telefonit me Gjajën, Fatmir Leila, gjyshi im kishte qenë edhe këngëtar, edhe bie në kitarës. Tani unë kam filluar të bie kitarës, edhe bie kitarës të ti. Është kitara e gjyshit? Po. Për të arsye. Dhe më thënë, këto muajt e këti virusit ke filluar ti? Po, në kohë të karantinës. Të karantinës e qartë. Për qarë ke, me qëfar je ushtruar, cilës pjesë e ditë i biesh? Ditë i bi lampadën, edhe dy pjesë të vogla. Lampadën se mund? Po. E ke parë syshti edhe si visheshin gocat në atë koja, se ke se i vogël me ca funde me pale dhe kërcenin. Ka parë videoklipin. Ta marim kitarën, ta bëjmë edhe këtë numrin, ja të ndimoj dhe bjeta, të marim dhe atë mikrofonin. Okej. Po këto dy muaj e keni shfrydzuar më së miri kohën, edhe erdhët për servitje, me që keni shtëpi me oborë, edhe kitarën, me anglishten, shumë dëtyra i keni kërkuar këti djali. Më mirë që koha e ti tjetë të zënë me gjëra që javlenjë të ju në punë, se sa me teknologji. Mundoj me të mbajmë sa më largë teknologjisë, telefonave. E qartë, ti e gati? Pa. Lambada. Faleminderit ty, si thamë në vetani këto vëndet janë boshtu, po të kishtë publik, të ishin të gjithë duke duar të rokitur për ty. Edhe sa di do të qëndroni në Shqipëri, do të këthejnë? Dësoj edhe një avë, sepse ka kampin veror të akademisë atje ku luan, do filloj prapë stërvitjen atje, stërvitja vazhdonë. Tani që do të fillor stërvitjen, qik, fillon puna, ke qenë qik si më pushim tani. Ja, ja, për ndryshë është sërvitur akoma më shumë. Vërtet, është sërvitur më shumë. Mësa dojë të pysja, mos ke shtuar ndo një kile, mos jeshtë ndoshë një qik. Ja, që hati zakonisht, si u shqesh? Unë haj gjela me bizele, e supra. Edhe supra. Njëherë në javë haj ëmbëlsira. Vetëm njëherë në javë? Nuk i ke qef, apo nuk duhet i hash? Nuk duhet i haj. O në fakt i ke qef? Pak. Pak. Qa ke për mbëlsirë të preferuar? Mbëlsirë më preferuar është... Ka shumë zdi këtë zilë. Sokolata e waferi. Edhe waferi. Sa hanga këto atë njëherë një javë? Aj. Një, vetëm një lejohet. A, mami, me regula, me kufizime. Po, ndo një gjë tjetër, qa ke të ndaluar që nuk e bëndot? Qa nuk e bëndot? Nuk mund të luaj në shpi kur ka njerës, mund të luaj vedhëm të dhoma ime. Se edhe në shpi luam, pra nuk me aftosh me stërvitjen. Topin nuk në ndaj, dhere në 12 natës. Qëfar ka bërndo një këshu prapsi të vogën? Po, ka thyër disa gjëra, i ka thyër. I ka thyër. Po, po. Njerë mami, këto tani ndoshta do kujtojnë me shakal, gjithë sa ka bërë. Kur të brahorisni ju e ne ndoshta bashkë. Për gollat që do shënoj Bilali. Tani, me cilën skuadrë luan Bilal? Unë e kështë luaj me skuadrën në Akademia Diamond. Ka marrë pjesë edhe në kampe verore, të Juventusi, të Atletico Madrid dhe të Ajaxi. Aty e numri 10.
Të çota shojmë çik edhe fanellën tënde, numri 10. Se si kush është nga këto lojtarët e mëdhenj, kush është 10? Cristiano Ronaldo? Është 10 apo jo? Është Messi 10. Messi është 10. Me Messin. Po Cristiano Ronaldo është gjë kështu si futbollist apo? Është. Është i mirë, a? Po ty pse të pëlqen Messi më shumë? Messi më pëlqen se ka vrapin shumë të shpejt, goditjen, edhe i ket këto triplat. Edhe unë ndjek çdo ndeshje të Barcelonës. Ndjek çdo ndeshje të Barcelonës. Ti gjuan me të djathtën apo me të majtën? Unë gjuaj me të dyja, po më shumë të majtën e kam për pasime. Të majtën e ke për pasime? Po. Golat ama me? Djathtën. Me djathtën bëjnë golat. Ta bëjmë një gol? Po. Dhe ta mbyllim dhe unë të uroj që ti të bëhesh vërtet futbolisti më i mirë i botës. Faleminderit. Në e kitarën të mbaj vjeta. E bëjmë një gol me të djathtën. Këta e bon se se ke problem. Po të shojmë qik atë harkun që i jep ti. Faleminderit. Luis Bilal Lelo, uroj që të bëhesh vërtet futbolisti madh. Faleminderit dhe mama edhe stërvitje të mbarë tani. Shkojmë publicitet.